Vështirësi. Edhe një, e si jena do familja dy grupesh. Unë i kum pas shpijat që t'i nalë. Mas lufte i kena qitë kopusht. Edhe u donë familja në dy grupesh. Gjysa familjes um shku në Qirez te çika e madhe. Tre djem um shkun atje, tre djem edhe burri metën qëtu. Unë jom nalë me tre djem e me burrë këtu. Kur jom nalë këtu, murr ofenziv, murr ofenziv, burri me djem, Edhe ikën, largohen se hinën n'shkijet tu gjutë, tu kollë, ikën. Mu ma bënën, tha, qyre, ti je, tha, gru, femën, tha, që bjen një traktor, tha, që sojde, ata ikën kom. Që bjen një traktor, që sojde, hip në traktor, edhe shkon edhe edhe të dika. E mos nxojnë shkit vetën. Unë u pina me ta, roshin traktora qasojde, me menim, po që menim gruje mo, plake, që janë djemë qësojde molit e, ndoshta vinë. E po bin traktorat asojde dhe po ma bojnë, oj shoqe, oj motër, hajde hip në traktor me neve se qyre shkit ku hinën. Unë jo, jo edhe pak. Jo, jo edhe pak. Shkun, mo kalun, as traktor, as njeri, gjallë, unë qyqë kolli vetëm veç me Zotin. Hinën shkit, hinën shkit, po hishin qasojde kudrës, u konë bunkeri, që ka nejt UÇK-ja, edhe ku e kum pasë në shpi, e kum pasë shpi e vogël, e u konë mal i madh, rreth e rreth shpijes, e shpia e vogël, edhe i kum pasë 60 ushtarë në qatë shpi qaty, se u konë shpi e përshtatshme, nuk u doke, e shpi e vogël, e shpi e përshtatshme, edhe erdhën e hinën 60 ushtarë. Po, UÇK të veshne me arme, me qaty. Edhe me durët mija, u kum gatu bukë, u kum dhonë deri në kafshatën e fundit. Një Avni Zhabota u konë komandant. Ai u vra në Çarrevë. Edhe ata u munun, u munun, u munun me, me mbrojt, po s'mujtën. Shkit hinën, me tenka, me autoblinda, me shkit hinën. Kallën shpia, bërë një këshis që to, nën copa lopë, Budallica një çikë shkon e i lidh lopt n'ohër. E kollën atë lop, e brim, e piskom, e brim, e piskom. Kallën shpia, kallën grunia nëpër ore, kallën sa myshin, gjujshin. Une, tash është një copë mal, qëtu me po duket. Çka me bo, ka me shku vetëm. Edhe ece e shkoj hi qatë copë mal qaty dhe jom unë qështu veç tu ngu. Ngë, ngë, gjuj anej, gjuj knej, gjuj knej, kallo. I hupi edhe, edhe qiellit, i hupi natyra, i hupi pej tymi, pej e zheg. O Zot! Edhe ja ka nis 11 ora, më sahat në kon, 11 ora, janë hi qëtu në Kërnicë shkit, pej kësaj ane, janë hi 11 ora, deri në 6 ora të akshamit që kanë gju sa kanë mujtë. Gjuj, kall, gjuj, kall, në gjashtë ora, u nol, i nol krismat, unë qaty në mal, që me dojnë në bërë, krejt aty, ose edhe qëtu për përzyre, shihe. U nalën, krismat u nalën, veç po nihen zhurma e tenkave, e kudrës kësoj dhe, E bënën gardh pej puntave. Unë s'kisha përjetu luft, s'disha që ka lufta, a ça bëhet, u nalën zhurmat, dyla, pa hangër, pa pi, zheg, u m'rrëku etja, unë në shpinë atje në kodër, një bunore këm pas që ka pësht, U nalën, krejt u nalën zhurmat. Tham vetë me vete du me shku me marrë do ujë në bunar se dhe shdiqa pe eti. E marr kufën e ve, marr do ujë qëtu në bunar, e ngjit në nalt atje e pi do ujë, e ungjna pushoj midis burri, E shkoj këtu te rrotën, a din, të tasi, kthjellt më zojke hona dritë, edhe pisha shpinë teme, kulmi po, po po timon diçka. Kur e pata mshel dyert e prezeret e krejt. Aty i shkon thyje, veç një trë qeremidja, zaherë si ro naj cpirë granata, Zoti din. Edhe tash u kone e shpia me dy dhoma e një korridor në midis. Në qatë korridor në midis, kom do zinxhira, do si netën u qekeja, ja u qitsha me flejt. Edhe u dhosha bukë, Allah i prisha pule, bukë, sa ku mujtë ku më dhanë. Edhe tash u ro ajo si gocë kur bjen edhe jënë kollë në veti ato që ka pos aty, edhe tash kur e kom qelë derën, veç kur i ka dalë flaka. Oh, derës edhe kanë krisë xhamat. Edhe e kom marrë do ujë, e kom shymë aty, po qyre men, Thash, ho, ko ka pështu shpia. Ai se bëjsha me në djemë, ta jenë pështua qa u bo, po ko ka pështu shpia. E marrën e shymi aty, e ldiri atë korridor aty në midis, dy dhoma ata në shpërgjë. Edhe ku me fjetë tash? Qysh me fjetë, pej tute. Më rodhësha me fjetë, vinë shkit, më zonë flejt.